Cigaret deri në vitin 2026 do të shtrenjtohen me 25 lekë dhe rritja do të fillojë nga viti që vjen. Pjesë e paketës fiskale të re është edhe rritja e akcizës për produktet e duhanit me 5 lekë vit pas viti. Aktualisht, sipas relacionit, niveli i akcizës për cigaret është 6500 lekë për 1000 copë, ndërsa në vitin që vjen do të jetë 6750 lekë për 1000 fije, duke synuar që të arrijë në 7750 lekë në vitin 2025. Por edhe pse strategjia e propozuar për projekt ligjin është 2022-2026, qeveria thotë se rritja e akcizës për cigaret do të vazhdojë deri në parafrimin e legjislacionit me Bashkimin Evropian. Direktiva e BE-s parashikon që niveli i akcizës duhet të jetë jo më i ulët se 90 euro për 1000 fije, shprehur në lekë 11250 lekë për 1000 fije, nga 6500 lekë që është aktualisht. Niveli aktual i akcizës së cigareve është larg nivelit minimal të parashikuar në direktivë, thuhet në relacion. Ndryshe nga sa ka ndodhur deri më tani, pjesa e akcizës do të jenë edhe shishat që përdoren gjerësisht nëpër lokale, si dhe cigaret elektronike. Shkak për shtimin në listën e akcizës së shishave dhe të nikotinës është bërë sipas financave abuzimi që ekziston, pasi vetëm një sasi e vogël është regjistruar. Nga rritja e akcizës për grupin e duhanit, parashikohet që efekti në rritjen e të ardhurave të jetë plus 750 milion lekë. Nga ana tjetër, shtrëngtimi i produkteve të duhanit konsiderohet edhe si një mas për të demotivuar konsumatorët e tij.